së tillë. Mirë, mas e kemi këtu mërgimin i cili ka qenë pjesë së zonës dytë bashkë me Albionën dhe me Kenin, po më intereson ti se pa këtë ribashkimin e tyre brenda shtëpisë. Ardis, përderisa e një edhe Kenin edhe Albionën se kumë ne që atë tre muaj me to bashkë, edhe po vret keni se çfarë dashnie ka ndaj Albionës kur eskalon më një herë del pi vetës, domethënë veç emri Albion ani e qartë kenin. Jëm ku nuk e bile me shumë tjera të mrena në smajom më dy që e kina akuzu Albionën edhe kenin që kina thonë nuk keni dashni, nuk mundet me ndodhë mes jush kur gjohe që ku e di unë qa. Kur ka ndohë ljasht, më kanë vërtëtu, më me thonë se të kundër tënë, po për tashtë jam realist, nashtë edhe mrena e kun po që këto dy duen, po është fështirë me pranua, dënë se tani, po është fështirë për dire se jena kun me një garë, okay. Tashtë unë me dalë me pranua me thonë, jo, jeni dashtën, kisharon nashtë a unë e poshtë, ta kuptën. Unë e kam një dyshim vogël, tashtë për dire se nuk e di, për dire se a e di se qëfar dashnije kanë këto dy me zveti, unë e kam një dyshim vogël që kjo më su bu me plan që unë mendoj që Keni dhe Albiona janë alo bashk, po si pas situatës që ka ndodhë që e tha dhe Keni abuni kina hek shumë, kina jetu bashkë, kina do një burek bashkë, po. Këto situatës që kam pas, mendoj që këto alo janë bashkë dhe duen shumë, e kanë bu me plan që se nëse, nisë me jomë dy e kanë po që si qift nuk kanë mujtë me arritë. Okay. E ta që kanë bu nështë ta se kanë nevoj për qmimin, edhe jam pajtu që keni me orë të me lytë lojen, do me thonë qashtu kish, edhe mu përmend Albiona ta shë në përprajma, është e 2-3 herë që përmendet non stop fokusohet në Albionën, e ketë në regull është ajo, për qatë menoj që e kam bu plan se këto nështë ta janë alo bashkë, po me orë të keni vetë. Mendojnë që përqmem, mujnë me shqit me një mënyrë lidhjen e tyne, jo, nuk është me lidhen me shit, nuk e kësha qytë me shit lidhen, për kundra zi. Nëse keni hynë brenda shpisa dhe të regon afrimitet, jo vetë me një vajzë, po me disa vajza aty, mendojnë që Albiona mundet me pranu vetëm për hirë qmimet? Jo, po bashkë që këtë unë mendoj që kur ka ardhë keni aty mrena, ka dalë jashta lojës? Ka dalë jashta lojës, edhe masane e ka po që e ka te pru pak, e të tu qëti se qysh për reagon Albiona, se kanë pos me laf shambull pëzu që i kanë me orë këtu, për që atë mendoj që nështa e ka dalë jashta lojës, po ta shdo në apet, është më ndim jem. Një teori krejt tjetër? Unë e mëj me folë se së që më konë, do më thonë nuk kam kontakt asë me Albiona, asë me Kenin, po si pas rjetëve sociale Albiona e shë sa e stej përë, nuk i me djemë life edhe kur ti, do më thonë është shumë, nuk është e interesu me në kërkan, a kuptan. Për qatë, e kam një farë dyshime, mëj me që nga bim, po mundet edhe më konë që ashtë dhe që po thamë, zdi, dyshime jam është... Atan nuk e di, a mujmë në herë me e zbulu, po... Na muj me pa vetëm ato ashtë ka dënë keni me nga të regu, sepse Albiona nuk është banore këtë sezon. Ki diçka tjetër më shtu mërgjem? Albiona e kryta. Okej, keni? Shmendimi mërgjimit, unë së mundem do të me vërtetu të kundërëtën. Okej. Thjeshtë, për keni po mund tjetë loj karakterit që për loj mund bëj shumë gjona, po Albiona sështë. E i loj tipi, së unë e njëfë shumë mirë, e njëfë dhe Valoni, e njëfë Antigona. E kam thonë dhe tjera që ka pas raste që ka të regu me burnisë e unë, është i feme që ka karakter, ka moral, ka dignitet, dhe kur zdo shiste vetën e vetë ose lidhjen tonë për loj, po gjithësësi është me ndimi mërgimit, unë së mund dhe ndonë të nga vërtetut kundërtën, si është mund të japë dhonë me ndimi në tim, si që thashtë të shi. Okej, Antigona? Unë e mendoj që Albiona është në gjendje me bo shumë ma shumë se ti për loj. Po jo atë loj që bona unë. Po jo atë loje që e boni ti, por ajo është një gjendje me sakrifiku shumë ma shumë se ti për loje. Ato në këtë gja, që ka po flastash, jem shumë e bindën. Mirë, kemi edhe një person tjetër... E sakrifikoj e Albiona ati edhe shpirti njërë Antigonë, nuk jepet shpirti dyherë. Se di, une që ka thuti me dhanë shpirtin, po ajo vajzë ka të regu që i dënë me ndru jetën e vete dhe ka guzumi bo ata. E ka bo. Edhe pëse se ka pas përkrahjen e thuje se absolut kërkuj. Ajo a ka bo.
Kështu që ajo sakrificë që ka bo ajo, jo për loj, po lojën e ka pasi një mundësi për me hap dritaret e dyrt e jetës vetë, është pak ma shumë se sa ti që mundesh me dhamë për loj. Mire, kemi edhe një person tjetër, e cila ka qenë pas që përfshime në këtë situatë. Mira, të kemi pas se nuk e najtë me banor gjatë qëndrimit të Albionës. Pse? S'kom deshtë. Pse nuk e deshtë? Dhe, s'ashtë.